Përshëndetje miq. Mirë se erdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do përgatisim një pite të butë pa mbuk. Është recetë turke, është e thjeshtë përgatitja dhe shija është maksimale. I shikojmë të gjitha procedurat rradh. Fillojmë me përgatitjen e brumit. Ktu kemi tasin, do thyejmë një vez. Do t'i shtojmë një lug çaji me sheqer, një lug çaji krip, dy lug gjelle maja. Shtojmë 50 ml vaj ulliri, i përzijmë të gjithë këto përbërësit dhe më pas do shtojmë 400 ml qumësht të vakët. E shtojmë pjesë-pjesë. Të gjithë përbërësit u tretën, këtu kemi peshuar 500 gram miell. Do shtojmë 500 gram miell në fillim dhe gjatë punimit të brumit do shtojmë edhe 100 gram miell, në total 600 gram miell. Do krijohet një brum i butë. Si e shikoni, unë dhe me rrahës pa i futur duart, brumi është përgatitur. Në fund fare duke i shtuar pak miell dhe duke i dhënë një përzierje me dorë. Brumi është i butë sigurisht. Sipër i shtojmë pak vaj ulliri dhe e lëmë të pushoj për gati 2 orë. Derisa vëllimi i tasit të rritet. Në verë, zakonisht brumi rritet më shpejt se sa në dimër. Vëllimi i brumit është rritur ndjeshëm. E vendosim brumin në tryezën e punës duke i shtruar pak miell. Është formuar një brum tepër i butë dhe është bërë elastik. E ndajmë brumin në dy pjesë. Unë do përgatis dy pite të mëdha të plota. Po me këtë mas brumi përgatiten edhe 4 pite. E mblodhëm brumin, e vendosim në tavë me letër kuzhine dhe i japim një formë. Brumi është tepër i butë. Fillojmë t'i krijojmë një dekor të thjesht duke lagur dhe gishtat me qumësht. Janë pite të thjeshta në përgatitje, por janë tepër të buta dhe shumë të shijshme. Unë i përgatis shpesh këto pite. Janë perfekte për fëmijët në shkollë, në verë për periudhën e plazhit, pse jo dhe për të rriturit në punë. Sipër e lyejmë me një tukuqe të veze, natyrisht që gjatë pushimit brumit, format dhe do të prishen pak, por do ta ruajm pak, do kuptojnë që jam bërë në gurabije. I theksojmë edhe pak format dhe do ta lëm të pushoj për gati 30 minuta, sa vëllimi të ndryshoj sërish. Si mbas dëshirës, si për i vendosim fara susami ose fara të zeza, do ta lëm të pushoj për 30 minuta dhe më pas do ta pjekim. Gjithmonë pjekja është edhe në varësi të furës suaj. Për 20-30 minuta, kjo pite e piqet. Në të njëjtë mënyrë, do veprojmë edhe me piten tjetër. E lyejmë me vezë, si për farat, dhe do ta lëmë të pushoj. Do ta pjekim për 20 ose 30 minuta në 200 gradë. Këtu pitja është e pjekur, ku ndërmano aromë shumë e mirë, si e shikoni është e butë, sfungjerë, e hapim për të parë dhe gjendjen e brendshme. Është tepër e butë dhe me aromë shumë të mirë.
Janë pite të thjeshta në përgatitje, por me shumë shije. Këtu receta jon përfundon. Faleminderit që më ndiqni.